Papa Francisku ka mbërritur në kryeqytetin e Indonezisë, Jakarta. Gjatë qëndrimit tregtor, ai do të vizitojë xhamin kryesore, do të takohet me presidentin dhe do të mbajë një mesh para 70.000 personave. Ndalesa tjetër e atit të shenjtë është Papa Guinea e Re. Ai do të udhëtojë në qytetin e largët të shkatëruar nga varfëria Vanimo, por të takuar me misionar nga vendlindja e tij Argentina. Në Timorin Lindor, Papa 87 vjeçar do të mbajë meshën në kryeqytetin Dili, në të njëjtën zonë bregdetare ku Papa John Pali i dytë në vitin 1989 ju drejtua katolikëve vendas që vuajtën në pushtimin indonezian. Papa do të mbyllë udhëtimin me vizitën në Singapur, ku do të kremtojë një mesh në stadiumin kombëtar me 55.000 vende. Vizita e Franciskut në këtë shtet, ku 3/4 e popullsisë janë kineze etnik, shihet gjerësisht si një përpjekje për të përmirësuar lidhjet me Kinën. Organizatorët në Indonezi kanë theksuar se vizita e Papa Franciskut nuk do të jetë luksoze. Ai ka marrë një makinë të zakonshme, jo një automjet të blinduar, u shprehën ata. Udhëtimi 12 ditor do të shënoj kohën më të gjatë që ati i shenjtë ka kaluar larg Vatikanit. Ai do të kthehet në Rom më 13 shtator. Ky është udhëtimi 45 apostolik ndërkombëtar i Papa Franciskut.